është luajtur pas ditën e djeshme në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës, një prej dy sfidave të prapambetura të Superligës së basketbollit të meshkujve për sezonin. Teuta Basket kaloi pa shumë probleme përballjen me Kamzën, ndeshje e cila përfundoi me rezultatin 73-90. Ndonse ishte një ndeshje me transfer për bregdetarët, ajo u zhvillua në Durrës. Kampionët në fuqi, Djemtë e Detit, kryesuan gjatë gjithë lojës duke dhuruar një ndeshje të bukur. Teuta e nisi ndeshjen me efikasitet e lartë në sulm dhe triumfoi 19-28 në periodën e parë. Djemtë e Detit fitojnë 13-20 në periodën e dytë, duke shkuar në pushimin mes dy pjesëve me avantazh të përgjithshëm 32-48. I njëjti ritëm vijoi edhe pas pushimit me Teuta Basket, që fitoi periodën e tretë 12-21 për të hudhëhequr 44-69 pas 30 minuta loj. Në 10 minutën e fundit, skuadra e Lazimit e huli disi ritmin e lojës, ndërsa Kamza arrin ta zbuz pak disavantazhin, duke fituar fraksionin 29-21, por në shifrat të përgjithshme, suksesi shkon për Djemtë e Detit me plot 13 pikë diferencë. Kristi Korea, kapiteni skuadrës me 19 pikë, ishte shënuesi më i mirë për Teutën në këtë takim, dërsa në ekipin e Kamzës u rendit për rendimentin më të lartë lojtari amerikan Eldridge me 22 pikë. Në datën 30 prill do të luhet te sfida e fundit e prapambetur mes Vllazënisë dhe Teutës për t'ia lënë vendin më pas play-offit. Kujtojmë se Teuta ndodhet në krye të renditjes në këtë Superlig me 16 fitore, 3 humbje dhe 35 pikë, duke lënë pas Tiranën me 13 fitore, 7 humbje dhe 23 pikë, Kamzën me 12 fitore, 8 humbje dhe 31 pikë, Vllaznin me 11 fitore, 8 humbje dhe 30 pikë, Partizanin me 5 fitore, 15 humbje dhe 25 pikë, dhe në vend të fundit Dinamon me 3 fitore, 17 humbje dhe 23 pikë.